When I say tuition, you say strike. Tuition! Strike! Një grup studentësh jashtë bibliotekës së Universitetit Columbia po kërkon lehtësimin e kostove të shkollimit gjatë pandemisë së koronavirusit. Universiteti privat elitar në qytetin e New Yorkut krenohet me mbi 31.000 studentë që paguajnë rreth 60.000 dollar në vit për shkollimin. Organizatorët e studentëve mblodhën mbi 4.000 nënshkrime me një listë kërkesash për universitetin, përfshirë një ulje për 10% të kostos së frekuentimit gjatë semestrit të pranverës. Even though we are getting a much different product that we agreed to. Megjithse po marrim një produkt shumë të ndryshëm nga sa kemi rënë dakord në fillim të hyrjes në Columbia, ende na kërkohet të paguajmë të njëjtin çmim. Mira studentë janë zotuar të mos kryen pagesat e tyre për shkollimin duke filluar nga 22 janari, por kosto e lartë e arsimit në kolegj nuk është asgjëre. This problem of affordable education. Problemi i arsimit të përballueshëm ka ekzistuar shumë kohë më parë se pandemia. Kjo çështje është shumë e madhe se Columbia dhe ka student kudo që luftojnë me të njëjtat pyetje se si të përballojnë kolegjin kur kostoja vazhdon të rritet çdo vit. Borxhi studentor është forma e dytë më e lartë e detyrimit financiar në Shtetet e Bashkuara. Vlerësohet se 70% e studentëve amerikan marrin huaj shkollimin për të paguar për arsimin e lartë, secili ka mesatarisht borxh mbi 36.000 dollar kredi federale. Sidoqoftë, studentët nuk janë të vetmit që përballen me sfidat financiare. Institucionet e arsimit të lartë tani po investojnë më shumë në fusha si mësimi në internet gjatë pandemisë, ndërsa shkollat private si Columbia financohen nga donator privat, plus tarifat e shkollimit, institucionet publike mbështeten tek subvencionet shtetërore. Pre-pandemic, the financial situation was not that great. Situata financiare para pandemisë nuk ishte e mirë. Shtetet kanë tërhequr fondet dhe ka patur më pak mbështetje nga publiku për arsimin e lartë, dhe për shkak të kësaj kostoja u ka shkuar studentëve. Tarifat e shkollimit të studentëve rriten. Kjo është një sfidë themelore dhe çështje themelore. Ekziston një pikpyetje afatgjatë se kush do të paguajë për të gjitha këto. Muajin e kaluar, zyrtarët e Universitetit Columbia njoftuan se do të rrisin ndihmën financiare për semestrin pranveror dhe se do të ndalin vendosjen e kamatave për pagesat e vonuara të shkollimit. Në një deklaratë nga Universiteti Columbia thuhet se ky është një moment kur një rivlerësim aktiv i status quo është i kuptueshëm dhe ne nuk presim asgjë më pak nga studentët tanë. Zërat e tyre janë dëgjuar nga drejtuesit e Columbias dhe pikpamjet e tyre për forcimin e universitetit janë të mirëpritura. Disa universitete dhe kolegjet e tjera tashmë e kanë lehtësuar barrën duke ulur kostot e shkollimit dhe tarifat për shkak të pandemisë. Ajo që shohim këtu është se kemi arritur shumë, por ky është vetëm hapi i parë në mënyrë që ta vazhdojmë këtë lëvizje duke përfshirë sa më shumë njerëz. Do të ndërtojmë diçka më të fortë dhe ata do na dëgjojnë më në fund, por duhet fuqia e njerëzve. Organizatorët e grevës pretendojnë se janë takuar me studentë nga mbi 70 universitete të ndryshme në të gjithë Shtetet e Bashkuara dhe Mbretërinë e Bashkuar, duke diskutuar mënyrat për të organizuar një grevë kundër pagesave për mësimdhënien. Ekspertët thonë se disa institucione të arsimit të lartë mund të mos i rezistojnë barrës financiare të pandemisë dhe shkurtimet mund të jenë mënyra më e mirë për të mbijetuar.